Një ligj për veting të përgjithshëm u propozua nga BDI-a në fillim të vitit 2020. Kaloi filtrin e parë në kuvent, por shpejt u harua pas shpërndarjes së kuventit dhe zgjedhjeve të reja. Ai parashikonte kontrollimin e pastërtisë së gjykatësve, prokurorëve, në punësve të policisë dhe funksionarëve të zgjedhur dhe të emëruar. Një ditë pas njoftimit nga ambasadorja e SBA-s për zbarkimin e një grupi ekspertësh amerikan për detektimin e funksionarëve të korruptuar, koordinatori i grupit parlamentar të BDI Sar Brademi thot se janë të gatshëm ta dorëzojnë nismën përsëri në kuvent. Sigurisht se jemi të gatshëm dhe në më tepër situata dhe raste kemi përsëritur se nëse të dëshirojmë të ndërtojmë një demokraci të konsoliduar funksionale, atër sundimi së drejtës shteti ligjor, rende dhe ligjit duhet të funksionojë sipas parametrave të vendeve me demokraci përëndimore europiane. Andaj jemi të gatshëm në çdo moment të bëjmë dorëzimin e këtij propozim ligji. Vetingu si proces është përmendur disa herë. Bashkimi Evropian është kundër një vetingu në gjyqësor dhe prokurori, i cili do të ishte i ngjashëm me atë në Shqipëri. Unioni thotë se vendi duhet të gjejë mekanizma të tjerë për të shfrenjosur korrupsionin nga organet e drejtësisë. Mungesa e vullnetit politik ka bërë që të mos ketë një hap konkret. Edhe në rastin e propozimit të BDI-së, kjo parti nuk e din nëse do të ketë përkrahje për një veting më të gjerë. Me u thënë të drejtën për shkak agjendës në ngjeshur e propozim ligjeve dhe akteve tjera që kemi në kuvent, veç mas e kam fjallën për këtë çështje, nuk kemi biseduar në një tryezë më serioze të quajmë të paktën unë si shefi grupit parlamentar, po me gjitha të qëndrimi yn dihet botrish partit politike e din, ne insistojmë që të ketë veting. Propozimi i BDI si viti 2020 parashikonte themelimin e një agjencie të posaçme, e cila do të bënte vetingun e politikanëve, bartësve të funksioneve publike, gjykatësve dhe prokurorëve.